Kongresi 5 ndërkombëtar i stomatologjisë me përfaqësimin e institucioneve më prestigjioze nga 7 shtete të ndryshme, kësaj here vjen me një diskutim profesional për arritjet dhe sfidat e sotme të teknologjisë dhe mundësitë dhe ambicjet zhvillimore të Shqipërisë në fushën e mjekësisë dentare. Është një finalizim dhe një kurorëzim i suksesshëm i një pune kërkimore shkencore të filluar rreth 6 vite më parë, si bashkëpunime midis pjesëtarëve të ndryshëm të stafeve akademike, që më pas u materializua dhe u finalizua edhe me fitimin e projekteve të përbashkëta shkencore, qoftë nga akshet e Ministria Arsimit, apo dhe si projekte nga Fondi Amerikan i Zhvillimit, si projekte individuale të stafit akademik, dhe më pas u kurorëzua me një sukses të madh, pak ko më parë me hapjen e dy masterave të përbashkët me Universitetin Gabriele D'Annunzio Chieti Pescara. Universitetet e tjera prestigjioze europiane të pranishëm në konferencë ishin dhe nga Universitetin Aldo Moro të Bari dhe Universitetin e Tor Vergatës dhe La Sapienza Rom, me Universitetin Unikar Milus, Universitetet të Tetovës dhe Kosovës dhe universitetet të shumta në vend. Kemi bërë disa programe, dy më të rëndësishmet, si mastera me Universitetin e Mjekësisë dhe Universitetin e Peskarës. Shumë shpejt do të hapim për programe të përbashkëta për procesin e doktoraturës. Kemi bërë bashkëpunime me Universitetin e Barit tashmë prej 8 vitesh. Ne do të vazhdojmë të bëjmë marrëveshje me Spitalin e Barit për shkëmbimin e specialistëve mes stomatologjisë dhe kirurgjisë. Fakulteti Mjekësisë vjen çdo vit me marrëveshje të reja ndërkombëtare e partneritete konkrete të cilat i shërbejnë rritjes së nivelit shkencor e profesional të stafit dhe të studentëve.